Trezori kthehet. Pa nuk mundet më tani spatë qeshura unë kam në sfond atje që pamundur. Në fakt jo, dhe në fakt ne këto të qesha i kemi dhe kushtojmë Big Brotherin dhe kalojmë ande nga profili i të ftuarit të radhë. Me thënë të drejtën tani, me thënë të drejtën Julka Gramo. Big Brother sigurisht është një spektakël jashtëzakonshëm, edhe shumë potent. Por ka i qik nevoj pra të piperin në rjetet sociale që jep Andi Vrapi? Ka e shumë nevoj, tani Andi Vrapi vjen direkt e i ullur këtu. Mirë më njërë! Se duhet të flasim shumë, i kisha një pyre tjerë, po këtë mandarinën pse e kemi vete? Edhe hamë këtu. Ne kemi traditë që kur vim për herë të parë, marim një qese me fruta, po unë s'kisha ku gjeja një kisë mandarinë, zarë që një për ju. Jo, se është për të dy, jo vetëm për ty. Po ta qëroj, mirë. Ti si jasë nga Gjirokastra, mo. Qëroj e pak Albanë dhe mjebë qështë në time. E ke presu shka zjatë prajmi deri bon mes natën, për fakti që jam këtu. Me zorë, ne kur hapem emisionin, sot adisi ishim të intur. Ka këto mandarinat që si ka ngrën në shpipër, nuk e di se ka... Që për vitri. Shala se shëprishur. Provoje ti i pari Albanë, pas të... Ashtu, ashtu, ja, përgjysëm. Ham mandarinën. Unë da vetë, ja. E qikë më shumë pravë, se kam të pakur më pavë. Se së të Big Brother, se që ti e fix. Se adi që nuk futën Big Brother unë. Sepse kam frikë nga vetja. A, po. Kaqë. Kam frikë nga vetja se unë kam një temperament që po dola, dola. Po pështi, e kam po direkt dola, jo, jo, rofsh, ja. Andi Vrapi, mirë se erdhe. Ka njërë se pëse sa hau. Mirë se erdhe. Efekte do t'i shojmë pak më vosh, përse më gjithë njërë se kjo është hera parë që jam këtu me ju të dy dhe shumë suksese njërë. Jeni, ka një emision tjetër pra ditë, jo s'ka. Jeni dyshja preferuare e mëngjesit, e drekës. Sorry, Arjon Muqa dhe Arjon Arusi, po. Janë qoka për të bërë. Kërja dhe ata shumë. Shaka, bë, shaka, bë, shaka. Faleminderit shumë që erë dhe faleminderit. Sa herë të doni, që shë papun jemi. Papun jemi, jo, papun. Shumë ndaj njerëzit. Da, që papun sjeni juve, po nejse, shiko tani. Si po shihen personajet e Big Brotherit në rrjetet sociale? Kam parë që ka jashtë zakonisht shumë live, ju bëni një live, ti, Fatma, Olti, edhe me të tjerë, tani se nuk i mbaj mund, ka dhe live të tjera dhe duke cikur... Edhe një kolegu jonë nga Prishtina, Alfi. Okej, po duke cikur ka një interes që jashtë zakonisht shumë të madhë në rrjetet sociale, memet pa fund që ti bënë edhe bëjnë të tjera. Sa shetheme, informacione. Informacione, sekrete. Shiko, përvërsi se njerëz është në hapat e parë dhe temi që sezoni 3 i Big Brotherit është në hapat e parë dhe këtë unë e them gati në gjdo dalje dhe në gjdo live dhe në gjdo postim që është akoma herët për thënë kjo bën, kjo nuk bën. Sëpse gjdo Big Brother, dy javët e para kanë qenë javët sa ndizën motorat, sa fillen të ecin banorë, të kryojnë atë dinamikat e para dhe personajin e tyre të vetin brënda. Dhe është akoma herët për të kritikuar a bën apo nuk bën. Mua më pëlqenë kastja, kam thënë që në fillim. Dhe parashikimi që bërën fillim që do përpichin që të kryojnë më shumë se dy pole, tash më po del, sepse nuk kemi praktikisht një personaj ose dy personajëm cpikatur, por kemi disa në dinamikat të ndryshme. Kemi Rozën, nga nga tjetër kemi Linsën dhe Meritonin, nga nga tjetër kemi Julin veçmas, kemi Merin që është qeveri veçmas nga këto tjerët. Si kur ka filluar të bëhet me Elisin tani, Meri, kam përshtypin në po thjesht? Meri ka nga cmorë shumë i të mëquna dhe leza themi, ka nga cmorë Lisin, ka nga cmorë Bardhin, ka nga cmorë Meritonin, ka nga cmorë Lisin, ka nga cmorë Romeon, do më të nështë... Leta themi me një... Testosteron, nuk e di, vlenë për gocat, jo, zvlenë për gocat. Estrogen dhe testosteron. Se kam bërru në këtë gafë. Okej, estrogen dhe testosteron në atë shtëpi janë dy. Meritoni dhe Meri. Po. Meri me gjithë qunat, Meritoni me gjitha gocat. Po, po, fitilin e ndezi me Meri, edhe vazhdojmë i Lnisën brëm, se ju fjetët, por ne vazhduam. Po, shpa që fjetët dhe e pavë dhe kishte putje. Unë e pashë sotë mëngjes që u puqen. Kemi një love story në shtëpinë e Big Brother? Love story. Love story është akoma herë për tënë. Një putje story, ku di unë, një fërkim story, nuk e di. Shiko, Meritoni e provojme gjitha gocat, dhe temi që i shkoj të gjithave. Dhe ajo që ndoshta ja vari më shumë ishte i Lnisa. Ato videot baby që na erdhën këthu dhe i një pik. Edhe dje që ishte ndarja e dyshës, le të themi, që Meritoni u fut në kazerme edhe Ilnisa mbeti jashtë. A i shkëmbimi puthjes të regon që, edhe pas një jave që janë të reguar shumë tafërt me një tjetin, të regon që ka një shkëndia. Ka diçka, po. Nuk e di që ose kjo është për loja po jo, po historia ka të reguar që kush bë qift brënda loja e favorizon, edhe të njëshë edhe të dyshë, këshu që edhe mund tjetë kjo një strategi. Mas pa kishtë marë mundja në fakt që i Lnisa mund të lidhej me Meritonin. Qiko, ka ikë një lloj paragjykimi, jo në rastin tënë, po edhe në rjetë, që kur
meriton një afrohet për shembull një vajzë single, është njerëzit kanë predispozitën që ta pëlqejnë dhe ta përkrajnë. Kur i afrohet një mamaje single, në këtë rast ka një predispozitë që ajo mamaja single të edhe të kryqëzohet. Po e kryqëzojnë nisën tani për mamaja single. Më fal, nuk ka ndjenjë ajo, ka jeta jon, nuk ka zemra jon. Andi po tek për çfarë ka? Okej, okej. Pse duhet të parajgjikohen? Po jo pra, okej, jemi dakord ne, po ama po parajgjikohet. Nuk ke një mamaj single, çka pse u preke? E kam për Elnisën, për një shoqe kam. Për një shoqe. Ketë për një shoqe, Andi. Gjithmonë për një shoqe. Pra po e kryqëzojnë për këtë gjë në rjetën? Po e kryqëzojnë, ndoshta është një fjalë e madhe, po e kritikojnë. Unë kam lexuar mjaft komente qoftë edhe në faqen e Bigut, qoftë edhe në Twitter, që trajtohet ndryshe nga vajzat e tjera single, për shembull, që nuk kanë një fëmijë jashtë. Është edhe Lediona që është mama e divorcuar. Po, Lediona nuk është parafruar në mënyrë romantike me dikë aty brenda. Domethënë, Elnisa është ajo që është kanë ndëjtur më afër meritonit, kanë ndëjtur jashtë me njëri tjetrin, të mbuluar në të njëjtën badanie. Domethënë, këto situatat e para romantike. Ka një lloj kritikimi që unë nuk e kuptoj pse e kuptoj domethënë pse, po nuk e arsyetoj pse mund të ndodhi në rastin e Elnisës, se nëse Elnisa dëshiron që të krijojë një marrëdhënie romantike brenda, fakti që ka një fëmijë jashtë sigurisht nuk e pengon. Ashtu si nuk e pengon dhe meritonin, se dhe meritonin ka një fëmijë jashtë. Po, ka një fëmijë jashtë, vërtet. Kjo gjë nuk ndodhe meritonin që shkon me, le të themi, lule me lule, ka shkuar gjitha vajzave. Por kur Elnisa e pranon meritonin brenda, kjo është shfaqet si një lloj problemi, po mendoj që njerëzit do mësohen dhe me këtë, se nuk është se Elnisa është nga ato personazhe që kështë tjetër si çift aty. Nëse flasim pjesën e pasionit dhe tash. Kush pa afrohet me kë? Tani. Dhe kush ka nga jashtë? Ha, Andi, ham, thuaj nëse. Kush ka nga jashtë? Kush ka ndonjë histori nga jashtë aty brenda? Dgjoj. Tani, Romeo ka hyrë single, e ka treguar, unë nuk e di për vete. Heidin jo, se e ka ndarë babi para së dhënte, kështë e sigur. Histori tjetër, nuk detani nuk dihet akoma se fillojnë dalin kur afrohen njëri tjetrin. Por Rika për shembull? Nuk kam gjuar asgjë për Rikën. Asgjë. Ju a thash, historitë romantike jashtë dalin kur këto brenda fillojnë dhe lulëzojnë brenda. Okej, okay, kur fillojnë dalin. Afriteti është akoma më i madh. Po, kështu. Roza? Roza ka hyrë single. Single, okej. Okay. Kush hyri? Eriola Doçi hyri. Single hyri dhe Eriola Doçi. Edhe tani po Albin Ako për shembull tregoi që ishte në një lidhje, por nuk e hiqte mundësinë për t'u afruar me dikë. Kështu. Vërtet? Aty. Kështu dyshe. Po. Dyshe çift. Dyshe çift po them. Jo, dyshe buk 52. Gjithë pra. Shiko. Hajde të martojmë, ha. Ha, të martojmë zor. Okej, okay, unë do doja personalisht Romeo dhe Heidi, do më thënë një vlonjat edhe një italofile, në që fëse mund të aquajmë italofile. Mu Heidi më pëlqenë shumë, me thënë drejten, jo vetëm për pamje, po edhe si karakter dhe mënyrën e vetët folurit, është një benjada e upgraduar. Oh, upgrade, upgrade. Okay. Një benjada në klasë të 8, do më thënë të e ka suar shqipet, tamam. Dhe të dy do më pëlqenë në fakt si do ishte në shqip, se do shqim dhe një Romeo, unë jam shumë i sigurt që Romeo kur fillon ndjen për dikë fillon ndryshon komplet. Nuk është ai Romeo që përpiqet të jetë mbi lojën, që të jetë macho, që të jetë avokati mbrojtës i gjithëve. Do i ndryshoj loja dhe unë dua shumë të ndryshoj loja Romeo, se aktualisht nuk pëlqen ai shumë. Po Romeo me Artën sikur po afrohen e kemi parë. Jo, nuk besoj. Unë tentoj të kem, domethënë kam predispozitën që ti harroj që është Arta dhe Vesa aty brenda, bashkë me Bardhin. Për mua janë shumë inaktiv, le të themi që do më thënë janë shumë okej, okay, sillen mirë, këndojnë brënda, po një gjë, për shumëll, të bëndi qka si meri, që të shkaktojnë pak, jo pa tjetër të zien, se nuk kemi shumë për shere. A ti po zien po, gjithë, me thënë drejtën? Po që të bëjnë, do më thënë, situata fanës, përfshien ndoshta më shumë edhe në debate, edhe të shojmë për qëfar mendime shka. E vetëm për shembull, e vetëm situatë e bardhit është Meri që i tha ti i vogël, po mund të kesh një kastravec brenda. Se pas kam kapur këtë. Se është. Ka qenë ditën e parë bardhi brenda, Meri afrohet aty si madrina, si nën madhja, edhe i thotë i vogël ti po. Te filluan meme. Te filluan meme, pastaj bardhi duke vrapuar që të ikte nga zonja Meri. Nga kasharit. O, zot i madhë. Me gjitha të edhe unë mund të thëmë të ta prajnoj hapta, zi që Meri, pavarësisht që unë nuk e njën nga jash, nuk arasisur, jam marrë me astrolog të tjerë, jo me Merin, shumë simpatike si personal. Njerëzit kanë tendencën për ta ndryshuar Merin, edhe unë fillim bëra njerë një postim që thashtë që ose Meri dhe ishte pak me vrash. Por shiko, Meri është fiksa i personajës që njeriu me të mira dhe të këqijat e veta, është ajo që farë bënd të veçantë. Do më thënë, Meri, po të ishte ndoshta më e komunikueshme dhe më pak e vrash, nuk do ishte ajo Meri që ne pëlqejmë.
Pra, sa Meri njohim në jetën reale, njohim shumë, dikush mund të ketë komshien, dikush mund të ketë një Meri në familje, në fis, domethënë, janë personazhe të jetës reale, sepse ai show në thelb është një Shqipëri e vogël, është një realitet shoqëror i madh që minimizohet në hapësirat e katër mureve të shtëpisë. Kështu që Meri, personalisht mua më pëlqen me karakterin e vet, që është ashtu pa filtra, që merr flak komplet. Nga hiçi. Kush të më pëlqen? Kush të pëlqen fare nga personazhet? Deri më tani. Deri tani, ha? Sa kanë shfaqur, ë? Jo nga këta që janë shfaqur, se s'do më shpëtosh kollaj ti mua. Nuk do thë, Egla për shumë nuk më pëlqen. Se? Nuk e di pse është fiksuar pas brekve, zot na fal. Do më thënë, është një situatë që dyshoj, do më thënë, dikush që ka bërë një sketch me brekët jashtë, para një 10 viteve, dhe brënda bën një big deal kaq të madh për brekët. Ka qenë aktrim atje, vlla, ndërkohë këtu është në jetë, atje është në profesion. Nëse e marim këshu me gjakësotësi, a ju ka? Në jetë, do më thënë, Egla shkon nga brekët tek radha në tualet, këshu i bie. Se më duket pak e çuditshme që maksimumi që mund të bëj Egla brenda është të diskutoj për të brëndshmet dhe për radhën në tualet. Do kemi ndryshime kur të rikthehen ata ushtarët e kazermës? Unë mendoj që futja e ushtarëve të kazermës do shkaktoj turbullira aty brenda, si një farë mënyrë i distancon ata nga pjesa tjetër. Pjesa tjetër do të jenë më të lidhur, kanë përshtypjen. Do të jenë më të lidhur dhe ata do mendojnë që janë më të veçantë se këta të tjera, se gjaja kanë parë dy sezonet e kaluara që kush është veçuar me qëllim. Po edhe janë lidhur. Edhe unë me sa po i ndiq jam brëm, ata nuk po merrin fare kështu, domethënë me vështirësi, po thonin bravo që jemi futur, domethënë mi den që e kanë kuptuar që futja brenda në kazerm ka një arsye më tej se sa dënimi për ma pyet. Jo, zotë të pyet, se mbaron janë lajmet e orës 12, s'kam të bëj faleminderit. Do të pyesim në kafe pastaj. Do të futim më vonë tha, se kishe frikë se zgjesha me Palomën? Jo, po në fakt ju sikur keni kështu, sikur, ha, keni ndonjë hall. Unë shqyr thash jam panel me atë ta pyes pse s'ka hedhur ngjyq, ky thot pikë zez. Po ne menduam që mos i fusim sherr, se ky nuk është problem, nuk është program sherrësh, djali i bash. Po, do thuaj një program në Shqipëri që s'është program sherrësh. Faleminderit. Ndryshuam strukturën. Faleminderit shumë që sot në program. Ne kombinuar me ngjyrën. Po, pra po. Ja. Faleminderit juve. I përcjellin shikuesit këtu. Po i përcjellin patjetër. Ku do të çon? Ti duhet të çosh atje ku është drita e kuqe. Bash do të shihemi sërish nesër, një vazhdim të mbarë të ditës, ndërkohë që ne do vazhdojmë të bëjmë sa she theme te kafja poshtë. Me mua nuk shiheni nesër, po shiheni në Instagram. Okej.